أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين وبعد الله نفلندرojmë për t'i falë dhe ndihmë kërkojmë kon Allahu subhanahu wa taala udhëzon rrugën e tij të drejtë, nuk ka kush që humbër, sa të cilën e lën të humbur, nuk ka kush që udhëzon në rrugën e tij të drejtë. I dërgojmë salavatet Muhammed alayhi salatu wassalam, familjes së tij të pastër, shokëve të tij të ndershëm dhe gjithë ato që ecin dhe ndjekin në rrugën e tij me përpikshmërim, në radhë të parë, përshëndes në përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duke lutur Allahun me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të përsosura, që këto minuta që do kalojmë së bashku, Allahu t'i bëjë të bereqetshme, të begashme, dhe kur dalim para tij na peshojnë peshorën e veprave të mira. Pothuajse kemi arrit tek fundi i shkrimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka mbetë edhe kjo ligjëratë dhe ligjërata pas kësaj, dhe përfundojmë inshallah taala shkrimin e tij. Sonte inshallah taala do të flasim për haxhin lamtumirs. Para haxhit lamtumirs e kisha përmend kalim për mu ndërlidhen temë haxhin e Ebu Bekrit radiallahu anhu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vitin e 9 hijri, do të thotë vitin e 9 të pejgambersisë, e urdhëroi Ebu Bekrin radiallahu anhu dhe dërgoi Ebu Bekrin si prist haxhit me udhëheq haxhin në vitin e 9 të hijretit, ku Ebu Bekri shkoi si udhëheq si tërë, dhe ulemat këtë rast kur e përmendin, kjo thojnë o kon një prej ishareteve që Ebu Bekri duhet tjetë udhëheq si muslimanve pas meje, pas do thot vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Ebu Bekri ashtu shkoi e kryti haxhin vitin e 9. Në vitin e 10 është ngjarja e haxhit lamtumirs. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam realisht fillon filloi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me i pa frytet e doktrinës së islamit si po zhvilloheshin. Shkoi që doktrina e islamit të rrit më shumë e më shumë. Pas haxhit Ebu Bekrit hynën njerëz të turma në fe, dhe fillon me dal frytet e kësaj doktrine islame, dhe filloi të rrit më shumë e më shumë, fillon me u dorëzu dinit islam. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam filloi do të thotë kësaj shoqërie me apo themelet e saj të vendosura. Por së të njëjtën kohë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sikur se i vinte një zë i panjohur në brendësinë e tij, sikur se do i kemë i thonë që po vjen, do të thotë largimi yt pi kësaj bote, lania e kësaj bote. Edhe këtë mas bukri e tregon vetë rasti kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vitin e 10 hijretit e dërgoi Muadhin, do thot para hajjatul wada, para haxhit lamtumirs, e dërgoi Muadh ibn Jabelin, e dërgoi në Yemen. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që është ardhur në transmetim, e mor Muadhin radiallahu anhu. Muadhi ishte i hypur në gomarin e tij, ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam poshtë e shoqëronte, e përcjellte dhe filloi me këshillu Muadhin. E në ndër këshillat që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja dhuroi Muadhit, tha: "Ja Muadh, innaka asa an la talqani ba'da 'ami hadha." Tha o Muadh, tha, ndoshta, tha, pas këtij viti mo nuk kime më taku. La'allaka an tamurra bi masjidi hadha wa qabri. Tha, e ndoshta, tha, ti kime kalu ka xhamia jeme, kime kalu dhe pranvarit tim. Kur i tha kështu Muadhit radiallahu anhu, Muadhi ja nisi me kajt, se kuptoj që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po përshëndetet me ta. E kuptoj se gjasat janë të vogla me pa pejgamberin sallallahu
sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, a thu vallë, çfarë ndjenja kanë qenë këto ndjenjat e Muadhit kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka thonë këto fjalë. Kur na i lexojmë këto fjalë, e lexojmë këtë ngjarje të ngjallë, emocion të ngjallë, dhimbshmëri për Muadhin edhe për mallim për Resulullahin sallallahu alaihi wasallam, kur ne as se kem pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk kem ndajt me to, kena ndjenja për bolti, kena mall për bolti. Po para me ndu Muadhi radiallahu anhu, që është rrit me to. Muadhi cili është eduku pej dorëve të tij, a thu vallë çfarë ndjenja i ka pas Muadhi në këto momente kur i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa la'allaka tamurru bi masjidi hadha. Tha kime kalu ka xhamia ime, kime kalu ka vori ime dhe nuk kime mpo. Muadhi radiallahu anhu filloi me kajt shumë, kajti prej kësaj ndarje me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe thot kjo ishte një prej momenteve apo ishareteve se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sikur se po i tregon shokëve të tij, po i jep sinjale se qëndrimi jem në këtë botë është qëndrim, kanë mbet ditë pak, kanë mbet pak kohë kanë mbet. Edhe atëre pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nisi me i përgatit musliman për haxhin lam të mirë, su përgatiten. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkoi mu përgatit për haxh para se me e fal drekën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i qindin në Dhul Hulejfe, në vendin kush ka qenë në haxh apo në umre ku botin njeti. Aisha radiallahu anha e mërë dhe përgatiti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sa mërë gusull, u pastru, Aisha e parfymoste me durt e saj të ndershme, e boni gati pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dol do më thonë dhe ja u fali muslimanëve në Dhul Hulejfe drejken edhe i kindin dhe u nisën drejt Mekës. Kur arritën tek afër Mekës në vendin e quajtur Dhi Tuha, u ndal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qëndroi aty dhe bujti aty atë natë. Të nesërit në mëngjes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u pastru dhe u nis. Ishte dita e diel, do të thot me 4 Dhulhijhe, me 4 të muajit Dhulhijhe, të vitit 10 të pejgambersisë, hyrin Mekë. Qëndroi aty dhe deri në ditën e 8, kur u boi dita e 8 e Dhulhijhes, edhe qysh njihet jo mu tëruje, ditë e tërujës që është prej sunnetit haxhit, ditën e 8 me shku në Mina me flajt. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkoi me sahabet e tij shku në Mina flajten atë natë. Të nesërmit kur lindi dielli, atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u nis drejt Arafatit. Kur shkojnë në Arafat e gjeti çadrën që ja kishin përgatit vendin ku kishte qëndru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E gjeti në vendin në quajtur Namira, vendi ku quhet Namira, ku edhe sot e kësaj dite ekziston një xhami ku mbahet aty, e kësaj dite mbahet hutbja. Kjo do të thotë nuk është ai vendi i Arafatit ku e keni pa aty ku mbledhen haxhit taj guri bardh. Atëre pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kërkoi pastaj devën e tij Qaswan dhe u nis drejt rafshinës së Arafatit. Kur mbriti aty i gjeti 124.000 sahabe ishin mbledh. Ishin mbledh 124.000 sahabe dhe e pritshim pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Atër pejgamberi alaihi salatu wassalam priti deri sa dielli dul në zeval, dul në zenit, do të thotë diku 15-20 minuta para drekës,
hypi mbi devën e tij dhe nisi me mbajtë ligjëratën, që është ligjërata më e madhe në historinë e njerëzimit. Është hutbja ndoshta më e shkurt që meriton më shkru me ngjyrat arit. Se në këtë hutbë të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam u vendosen parimet e mëdha të këtij dini. Ku ai u drejtu muslimanëve, tha: ja ejuhan nas, o ju njerëz, isma'u qawli, ndëgjoni tha fjalët e mia, fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da 'ami hadha. A nuk di tha se ndoshta nuk do të takohem mo pas këtij viti. Realisht edhe pas këtij viti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vdiq. Tha la'alli la alqakum ba'da 'ami hadha bi hadha al-mawqif abada. Tha ndoshta nuk do të takohemi në këtë vend pas këtij viti, në këtë vend nuk do të takohemi mo. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: inna dima'akum wa amwalakum, gjaku juaj, pasuria juaj, haramun alejkum ka hurmati yawmikum hadha. Tha pasuria, gjaku, pasuria juaj janë të shejta sikur se shejtëria e kësaj dite, sikur se shejtëria e këtij muaji, sikur se shejtëria e këtij vendi. Ala kulla shay'in min amri al-jahiliyya tahta qadami mawdu'un. Fa esoj përket çështjes së ignorancës para islame e tërë është ndërkombë të mia. Para mendo subhanallahu el-azim, wallahi billahi këto njerëu me i marr me i ndëgju, edhe me i lexu me lexu me detim rreth tyre, e shese ky njeri i cili u torturu, u përzo, u shajt, u shpif. Shqo subhanallahu edhe kjo është një mësim i madh. Jo çdo herë gjërat duhet me i shiqun në fillimin e saj. Në fillim munden me të dok shumë zor, mundesh munden çmu, mundesh mu shajt, mundesh mu përzon, mundesh me sa mu torturu. Ama nëse je prej besimtarëve të vërtet, nëse je prej pasuesve të vërtet Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wallahi billahi përfundimi është i joti. Sikur se që ka qenë përfundimi i Resulullah s.a.s. Paramendon prezencën e 124.000 sahabeve, ku në mesin e tyre kisha dhe asit që sa ishin hinë islam që kanë qenë armisht përbetum ti. I tha këto fjallë, tha, sa i përket çështje se ignorancës, ajo që ka ndodhë, që njerëz jënë burë me ta, njerëz jënë krenu me ta, jënë përçmu për mesaj, tha krejt ato jënë ndërkom të mija qëtash. Krejt jo ndërkom të mija. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: wa dima'ul jahiliya mawdu'atun. E sa i përket gjakut, derdhjes së gjakut në kohën e ignorancës, gjitha ato gjaqe, çka? Bin anulohen. E gjaku i parë tha që une e anuloj është gjaku që ka ndodhë në mes të gjakun e Ibn Rabia Ibn al-Harith, të cilin e derdhi Banu Sad, fa qatalu Hudhayl, Hudhayli thot e ka vra. Pastaj tha, dhe kamata e tëra që ka qenë, se Arabtu mërshin me kamat, ish ves i tyre mu marë me kamat, tha e tërë kamata anulohet, s'ka mu kamat. Edhe kamatën e parë që anuloj është kamata e Abbas ibn Abdul Muttalib. Filloj me familjen e ti, filloj për familjes ti, e fali gjakun për familjes ti, e anuloj gjakun e kuj? Anuloj gjakun e familjes, e anuloj kamatën e familjes ti. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: fattakullaha fi nisa. Fërgojeni tha Allahut për balë grave t'juja. Shishani subhanallahu el-adhim, në shpesher kër e themi, nuk nevojna për këto shoqatat edhe për këto do të tëtë oje qëtë
për të drejtat e grave. Se këto e në vendosë paranimi e 400 kusur vjetëve, i ka vendosë Rasulullah s.a.s. Wallahi, kur ju i keni shtyp gratë, kur ju i keni torturu, kur ju i keni trajtu edhe i keni qënjërzu gratë, kur përendimi i ka qënjërzu edhe ka të rojtu grun diçka si leck, Islami e ka ngritë lartë. Islami, wallahi billahi, nëse dikush e ka ndëru femrën është Islami. Ama unë e dita se dikso, ndoshta mendojnë se femna, në zemunin tonë, e ki pa liria që flitet, apo që i atribuhet femrave, nuk është liri, ajo robri. Ajo është robri, mos mendo që një gruj sot që, e ki pa sot, tha, ajo e ka drejtën e vetë, gjesh ka me bo vetë, auton. Kësë është liri. Se ta në Islam, e sidomos kur të flitet mes burit edhe grus, në Islam nuk ka barazi. Kush t'ju thot që në Islam ka barazi mes grus edhe burit, vallahi ju ka rajt. Në Islam ka mes burit edhe grus drejtësi. Së zbond barabart. Ka ku momente ku buri është shumë manal se gruja, ka momente ku gruja është shumë manal se buri. Ama në Islam ka drejtësi. Çka bën gruja, buri s'mundet me bo. E ka punë çka i bën buri, gruja s'mundet me i bo. S'mundesh me i barazu. A mundesh tash me e marrë një gruti me e qu me punu më bau shtel 12 orë. Qështë e gjendoj një gru, qatë janë qosh, po krejt gërat, natyra e grave, së është kështu. Me shti me punu me shalic grunës, natyra e grus me shalic me punu. Pa mundesh me shti një bur me e marrë me i bo, do në dhëtë, me i bot disa punë të grave që jonë, të e gjenë një atje që i bon, po shumica e burë ose një bojnë, optan. S'mundet. A mundet buri me marrë me lindë? Po s'mundet bre buri me marrë me lindë. S'mundet, vallahi billahi jo. Po ti mere një buri, mere veç një guri që t'ja, veç një guri që t'ja në barkun e ti edhe lidhja me një rëp, veç 24 orë mi thonë baje, veç 24 orë, jo ma shumë. S'mundet me mbajt. E gruja e mban, femra e mban, fëmijën e vetë me ndjeshmëri, me dashuri, me delikates e mban 9 muaj edhe me knatësi, edhe për kur lëviz knaqet. Sepse lëvizjet që i bën fëmija në bart nanës, ato i dhamin nanës, po ajo knaqet me ato se e din që ato që të mbajt në barkin e saj është gjallë, po lëviz. Para të arsit dashurit e mi, shiqa, tha fattaqullaha fin nisa, frigojuni Allahu ta përball grave t'juja. Fa innakum akhadhtumuhunna bi amanatillah. Allahu akbar. Tha se ju gratë i keni marrë me amanetin e Allahut. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Dhe jonë bo për ju halal ato gra me fjallën e Allahut. Në po flas ata që martohen, që ka thonë dini Islam, që ka thonë Allahu subhanahu wa taala, se sot po ka të lifar martesa. E shetha jonë të bashketu, hoq, po mashallah ju kofta, kush asyq, Allah i boftë rama, ani farë zemoni, vallahi zemoni që ditë shumë, zemon, vallahi billahi zemoni që ditë shumë, kërë kush se merë vesh që o martu, asyq, sa që edhe familjartë, se din që aj apo ajo kanë bon një akt, kanë bon një lidhje. Ndo që të kanë hongër një drarë, ka dhe u krypua. E pa qenë hongër darkën, po thëmë, e pa qenë hongër, se ka dhe si hajnë iqë. Po bashketojnë, thapë. Që tani edhe kur danë, mos më marrë vesh autën. Aja, në Islam s'ka kështu. Jo, vallahi billahi, në Islam nuk ka kështu. Në Islam duhet me shku me e lyp qiken. Me e lyp, me i thonë babes vetë, me e lyp prej babes. Me i thonë, o filan, ajna ep qiken tënde për djalin tonë me emën. 3 herë du të me thonë, a du të thonë, po, e jepi qiken, e pranoj, kur thot që shto, atëherë qka? Edhe kur të lype, që shlype, thot, du të mu lype, thot, pe kërkojmë qiken tuaj, thot, në emër të Allahut, edhe në si pas sünnetit pejgamberi, sa që shto sünnet me e lype, thot. Se ta edhe pejgamberi sa se në tha, ju është boj, keni marrë ju ato, me amanet për Allahut, edhe jo në bo ato halal për ju, qka? Me emër të Zotit. Pastaj tha, kejtë në kohë, tha ju keni hak për balë aty në grave.
Dhe ato kanë hak për balë juve. Nuk duhet me ardh ato me gjëra që ju i ureni e me i përzi shtratërët e juaja. Këta do besoj që muslimoni e bën çdo se bën muslimoni. Po të tjerë i përzi shtratët, i ndrojnë auton. Dalin ka hin mod, ka nisë edhe të na me ardh kjo mod në për kryeqytete. Se në përëndim kjo është kush e din edhe kush ka lidhje atje me përëndim e din, besoj që ndoshta edhe plot pjuve e din këtë punë, është shumë normale në vikend, burri del me shfalerën e vet, ky me shfalerin e vet, kjo me shfalerin e vet, të lumtur dy parta, po shallah po. Ama kjo ka nisë më bodhe në për vende, në për qytetet të mëdha në për Kosovë. E në për Shqipëri atje, vëllojmë ka që keni kemi dhe në Tiranë është normale, ka nisë më bodhe kjo. Edhe pëthojnë tha lidhja open mind, atë që shpithojnë, lidhja e hapur, hapur, sa ma shumë hapur, sa ma shumë që ki mu hapa, vëllave që rrujë po shkyhesh. Ma kjo vëllahi billahi të Wallahi billahi, që to gra, që ta bura thash, ta këpërla, që ta mashkuj, e që to kur Salaudinas kanë me prodhu. O Rabbil Kabe, Salaudinat nuk dalin pëqësën e lidhjeve, Salaudinas dalin. Nuk dalin, a kopila dalin sa të dush. Kopila sa të dush dalin. Pastaj, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, dhe e keni të njëjtën kohë, shqanorë me tha, e keni të njëjtën kohë obligim që t'i veshni ato dhe t'i ushqeni ato. Burri ka obligim me vesh gruan. Wallahi billahi gruaja në Islam, bashkë pe thom, është bashkë si princesh. Afse ka gruaja fetarisht, po flas fetarisht, as një gajle të shpis nuk duhet me pas punën, a ka shpi, a ka me hongër, a ka me pi, a ka si. Bashkëpunimi tani me ndihmu burit, kjo është pej mirësive të saj. Nëse jo është të punu, ka rogë, ndihmon. Fetarisht, bure ka vajgjib, që ata ulemate kanë diskutu, ai i cili si ka mjetet materiale, zbon mu martu. Jo, zbon Allah, do t'i tash. A da e ke va martohet, e këshirë baba, me këshirë nusën. Jo i dashur jam avtan. Grun e ki obligim me vesh, me jep pushim, mu kujdes çka do çka i nevojitet asaj, ama domethënë me Islam se do ndatin tash edhe djem të ri, tash ma morën në natë, apo se kam problemun atë fort atë punë. Edhe s'lig, na fort edhe mu ligi çka po mi se kam nevojë ka pak do killa me hek. Po valla ta kushti parë tha hoxha bën me çita dubanesteme ajo carica, mashallah të kofty. Kuj shkreti 300 euro rogë, e lu banes dvet. Du kërë jo të lufar keri. Du kështu du ja. Islami ka përcaktu ato shka jonë. Me pas ajo një dhomë dë vetën, si te ka të zomë dë vetën që ajo është zoj në dhomën e vetë. është zoj në dhomën e vetë. Ama qëto të shumin me kuptu, zoj në dhomën e vetë, jo në këtë shpinë. Se në shpe aty është, nështë ta mundet më konë nana, e ajo është zoj e shpisë. E është baba, ka dale, du të krejt, ka dale me i marrë këto, pëton. Se mu një vla më thirë, po lyp me njëherë, po më lyp dharë, Allahi billahi, ajo gru që janë që shtu me t'i qitë kushtet, unë më konë vend tonin, në kurse kësha martu. Një gru që janë në start, me i thonë burit vetë, e duk tak, ta janë sa u thonë mjatë që ka të kryt, hala pa ishme, kur të merën shpisha kom me i bo. Para të arsy, po, jam për mi bo kushet, po në mrenda mundësive që unë avuton. Edhe, mrenda mundësive të Islamit, jo luksi, se do e kanë luksin, e kanë shumë nelte kanë. Shumë nelte kanë a i shkreti, do më thonë, duhet jo një pun, po 5 puna me mbajt, këtë me mbajt makjazhin e saj veç. Ta që ka njësa, edhe në pa me tha kur përshgojnë te frizerka. Pasha Allah, që dhe i kom di para do ditve, ja Allah, thash, ja kerim. Po dek, bre, ndek, a vëdon, duhet me shku të frizerka, mi ndreq blok. Mashallah, të govë dyja, odal. Po nuk duhet me të ty, mashallah, duhet me i thonë burit, mashallah, burit që e ki. Pastaj pejgamberi s.a.s. tha, wa qad taraktu fikum ma lan tadillu ba'dahu in i'tasamtum bihi kitab Allah. Tha, kom lon mesin e juj, diçka që nëse në të kapeni, kur s'keni me humbë. Tha, ajo është libri Allah subhanahu wa ta'ala. Është arë në transmitim o përmend,
kam lanë, thot, mes ju dy gjëra, Kur'anin edhe sunnetin tem, kush kapet kur nuk humb. Wallahi billahi, kush ai që kapet në Kur'an edhe në sunnet, wallahi billahi, kur s'ka me hupish. Hiç s'ka me hup. Edhe nëse këtë dynjaja hupin, ai s'hup. Pse? Se e kap në dy dritat e Allahut subhanahu wa taala, që është Kur'ani dhe sunneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj tha ejuhan nas innahu la nabiyya ba'di. Tha o njerëz, tha nuk ka pejgamber pas meje. Wala ummatun ba'dakum, as ka ummet pas juve. Ju ummeti i fundit. Demek unë jam pejgamberi i fundit dhe ju jeni ummeti i fundit. Ala fa'budu rabbakum, adhureni Zotin e juj. Wasallu khamsakum, faleni 5 kohë namaz. Agjereni Ramazanin, mujnë e ju dhe thotë Ramazanin. Jepjeni zeqatin në formën më të mirë. Bëjeni haqin. Pastaj tha atiju aulate emrikum, bingjuni udhëhetsave t'juj, tadkhulu l'gjennete rabbikum, edhe keni më hynë gjennetet e Zotit juj. Pastaj tha wa antum tus'aluna anni, tha pastaj ju keni mu pyet për mu. Keni mu pyet për mu, fama antum qailun. Qa keni me thonë jo kur keni mu pyet, se nesër para Allahut, që Allahu e përshkruan në Kur'an, se cili ummet dashurit e mik nesër ditën e Kiametit kanë me dal me dëshmu për pejgamberin e tyre, edhe pejgamberi për dëshmitën e tij. E dini rastin e ummetin e tij, e dini rastin e atij sahabis Abdullah ibn Mas'udit, kur I ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çka ka thonë? Lexom Kur'an. Ka thonë ja Rasulullah, ty të ka zbrit Kur'anin me të lexua? Ka thonë jo, lexom, ka thonë se po kam qef me ndi. Pitjerve, kur ka ardhur te ajeti që për këto po flasim na, ku thot Allahu si do të jetë ai moment kur ti do të jesh dëshmitar për ummetin tënd, ja ka nis pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me kajt. Edhe ummeti ka me dëshmu për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Atëherë tha, çka keni me thonë jo? Qalu nashhadu annaka qad ballagta wa addayta wa nasaht. Tha na dëshmojmë dhe deklarojmë se te ke çuar amanetin vend. E ke çuar vend, e ke kumtu ata, ke bon nasihat, da ke këshillu. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, e ngriti gishtin e tij ka qielli. Dhe tha, o zota, ti e dëshmitar ta çka po thojnë. Boni isharet kështu. Tha, ti e dëshmitar, Allahumma fashhad. O zot, ti e dëshmitar, këta çka janë të thonë. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas kësaj zbriti dhe I zbriti një ajet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I zbriti ajeti pas hutbes, tu bogati me u fal dreke dhe I qindi, I zbriti ajeti el yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Sot Allahu thot përsosa fen tuaj. El yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, dhe plotësova begatin time rreth jush. Wa raditu lakum al-islam dinan, dhe u bona I kënaqur që dini ju me kon dini Islam. Omeri radiallahu anhu ja nisi me kajt. Kur I nditi Omeri radiallahu anhu këtë ajet, ja nisi me kajt. Edhe I thanë Omerit, ma ju pëkik ja Omer, tha pëse pëkan, tha Omer. Që ki që pëkan? Atër Omeri e tha fjallën e ti të njohur, tha, pas plotësimit dhe përsosjes, nuk mund të ketë gjë tjetër përveç mungesës dhe paksimit. Omeri e kuptoj se Rasulullah s.a.s. po I mbaron ymri I tij. Plotësimi I fesë në kupton çka? Përfundimi I misionit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu sahabët e ndjeshin dashurit e mi edhe mungesën dhe e kuptoshin që Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ka dënë me ik prej tyre. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e thiri Bilalin, tha thirrë ezanin o Bilal, ja u fali pejgamberi sallallahu alaihi wasallam drekën dhe I qindin. Pastaj hypi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në mjetin e udhimit të tij dhe shkoi drejt vendit, ul aty në vendin e tij, u drejtu ka kibla, filloi me lutë Allahun subhanahu wa taala derisa që ka on transmetime, derisa ka përëndu dielli në ditën e Arafatit. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas përëndimit diellit u nis drejt Muzdelifes. Pas Muzdelifes janë ritualet e haxhit, tash na nuk dojmë mu ndal në ato. Kështu do të thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përfundoi pejgamberi alayhi salatu wassalam edhe haxhin lam të mirs. Pastaj vim tek pjesa vajtja
tek Allahu i lartësuar, belil rafiqil a'la, ato 3 ditë të smundjes ti, 3 ditë e fundit jetës ti, të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që inshallah taala nëse na gjallë e shëndosh, këto do ta vazhdojmë pas 2 javëve. Se unë sot 1 javë nuk jam në pej, kom një udhëtim jashtë Kosovës, ka me shku inshallah taala, nëse Zoti na bën nasib, me shku në Saudi, me shku me bo një umrë inshallah taala, nëse Zoti na e lehtëson. E mbas 2 javëve kur të kthehemi bi'idhnillahi taala, sot 2 javë e vazhdojmë tek belil rafiqil a'la, ato 3 ditë e fundit jetës ti, dhe kështu e përmbyllim jetëshkrimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe pastaj inshallah taala më njëherë vazhdojmë me khilafetin e Ebu Bekrit. Do t'i përmbajmë me asaj çka kem thonë, edhe jo inshallah i përmbani e bëni sabër vini, do të vazhdojmë me emrin e Allahut, khilafetin e Ebu Bekrit, Omerit, Uthmanit, Alis, Hasanit, Muawijes, merën, kështu kem me shku krejt, që ndoshta ka me qenë në rrugtim i gjatë, po të njëjtën kohë do t'ja kthejmë adetin prej si të ndrohet ora që kem pas 1 javë, mos më bo, kom mendu inshallah taala, edhe besoj që ju jeni të pajtimit, me marrë 1 javë me fol për jetëshkrimin, khilafetin e Ebu Bekrit, e tjerëve që vinë me radhë, javën tjetër me e shpjegu prej librit Smundja dhe Ilaçi, Da'u Dawa, Ibn al-Qayyim al-Jawziyjes. Besoj që kena nevojë secili prej neve me ndëgjosh një prej librave më të bukur, që unë me më thonë hoxh, veçaj këtë librat janë të bukur që kanë shkruar rreth fesë, po më thonë përmend ma një libër që e ki për zemër, që e ki merak, është Da'u Dawa, Smundja dhe Ilaçi, Ibn al-Qayyim rahmetullah alej, e ka shkri krejt. Edhe na kena nevojë pak me fol rreth zemrës së Veronës, që to krejt ai llomi na mbledhet çto. E tani na del pe llomit këto, del në gjymtyr e me mujt çat llom dyqysh me la, me pastru, e qysh me la, e qysh me pastru, e qa me vepru, e qysh me bo, kem me marrë vesh inshallah taala kur nisim me shpjegu librin Smundja dhe Ilaçi, edhe njerë po thom, aty ka kem qëllu për mirësive të Zotit, ku kem nga bo hërme dhe shejtanit, wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.